Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë ngritur në kanale jo zyrtare mundësinë që Turqia të dërgojë në Ukrainë sistemet e saj mbrojtëse të prodhuara në Rusi S-400 për të ndihmuar vendin të luftojë forcat ruse. Zyrtarët amerikanë kanë bërë sugjerimin muajin e shkuar, por sipas burimeve nuk është paraqitur një kërkesë zyrtare për këtë. Burimet madje saktësojnë se tema është diskutuar shkurtimisht edhe gjatë vizitës së zëvendës sekretares amerikane të shtetit në Turqi. Administrata Biden i ka kërkuar aleatëve që kanë përdorur armatime të prodhuara në Rusi, përfshirë sistemet S-300 dhe S-400, të marrin në konsiderat dërgimin e tyre në Ukrainë, ndërsa kjo e fundit përpiqet të zbravë pushtimin rus. Ideja që analistët thonë se do të hidhet me shumë gjasa poshtë nga Turqia ishte pjesë e diskutimeve më të gjera mes Sherman dhe zyrtarëve turq, se si Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe aleatët e tyre të bëjnë më shumë për të ndihmuar Ukrainën dhe si të përmirësohen lidhjet dypalshe. Autoritetet turke nuk kanë bërë komente për asnjë sugjerim amerikan apo propozim lidhur me transferimin në Ukrainë të sistemeve S-400 të Ankaras, që kanë qenë në qendër të një mosmarrveshjeje të hershme mes dy vendeve aleate të NATO-s. Sidoqoftë, analistët thonë se ideja është shumë e qëndrueshme pasi ka probleme të shumta që variojnë nga problemet teknike të lidhura me instalimin e sistemeve S-400 në Ukrainë e deri tek shqetësimet politike sikundër përgjigjja që Ankaraja do të merrte nga Moskva.